Qeveria Cipras kalon një tjetër test në parlamentin grek pasi ligjvënësit kanë votuar paketën e reformave për ndryshimet e pagave në sektorin publik dhe atë në sistemin bankar, duke krijuar mundësi këtyre të fundit të shesin kredite e këqija. Provlepi Lipon. Këto reforma u mbështetën nga 153 deputet në parlament, ndërsa u kundërshtuan me vot nga 138 ligjvënës opozitar. Votimi në favor i kësaj pakete i siguron Greqisë marrjen e borxhit për 1.1 miliard eurosh nga kreditorët evropian. Qeveria Cipras planifikon rritjen e kontributeve për sigurimet shoqërore në vend të uljes për sërit pagave dhe pensioneve, por uadhënësit ndërkombëtar janë të mendimit se një masë e tillë mund të dëmtojë sistemin e punësimit. Kjo reformë do të nisë të zbatohet nga janari këtij viti në Greqi.